ash kjo tendenca që thonë që mi bëj dhëmbët bukur, mi zbardh, mi bëj mjafton të kem të drejta, simetrike, të bardha, shumë të bardha. Vazhdon të ndryshojë një çik sepse unë ka rëndhën çik si epidemi, kjo pjesa e dhëmbëve standard të bardh. Që shikoj vajza të reja edhe në televizionet tuaja jo këtu, po në përgjithësi, që për mua është e tmerrshme, sepse ti dëmton dhëmbin njërë. Dhëmbin tonë që s'ka si dhëmbi. Ne dhëmbit mund t'i bëjmë kur ai dhëmb është për të bërë. Dhe ato gjërat e bardha, gëlqere, nuk e di pse shumë. Jo, e kam sinqerisht, këtë kam them edhe në për... Nuk prekëm, sonë e kam dhëmbët e mija. I ke shumë mirë. Kur mua më kanë ardhur shumë aty, dhe ndo njerë ikim pasaj, sepse i them, për mua nuk ka problem, unë e bëj. Po që bëjnë të facetat që ka rënë si epidemi, që bëjnë të facetat e bardha, janë standard të gjithë njësoj, më kupton? Me të njëjtën buzëqeshje. Me të njëjtën buzëqeshje. Pse është problem për ju? Po duam të naturalja dhe pse do dëmtohet dhëmbi zemër? Se në fund fundit dëmtohet dhëmbi. Kur ti ke një dhëmbë natural, pse? Pse duhet bëjmë të ty tani një dhëmbë më të bardhë? Kur duhet bërë kjo dhëmbi i bardhë apo faceta? Ajo duhet bërë kur ti ke dhëmbë me probleme, që do të thotë që ke dhëmbë të mbushura, ke dhëmbë pa katarosh, do të rregullosh harkun, edhe nuk do të vështela. Pra janë disa gjëra që formën e dhëmbit nuk e ke dhaj të bukur. Pra në këtë rast do. Po kur ti ke dhëmbë, pse? Që në moshë 25 vjeqe, po them. Po kur të vesh në konë që ti vërtet duhet, në atë kohë duhet i vesh 25 e lartë. Që në të moshë të re, 25 vjeqe, duhet vendosin dhëmë... Po, jash masë. Dhe është për estetikë, në mërë. Dhe për bukurinë, shikonë. Po nuk mendoj se... E personave që janë youtuber, që janë ekran, që janë këngëtar... është shumë e letë që ti sot të influencojsh, dhe në sot të jemi të rrethuar me social media, me njerëz, me blogger, me qëta dëlloj forme marketingu që i bëhet estetikës. Pra dhe njerëzit, dhe gocat përgjithisht, sigurisht që e duan atë buzëqeshjen, e kupse nësa kënë dhe ato, e shikojnë aty dhe e duan, dhe të hynë ajo dëshira, të vjenë dëshira që ti do të kesh buzëqeshjen perfekte, Hollywood smile, e do dhe ti. Që është këtë në një farë epidemie. Jo, sepse kur janë të bardha, ti e kupton që një kjo i ka vënd të dhëmbët. Ideja është mos të kupton. Po, mos të kupton. Ideja është duke në bukur në naturale, atyre u kuptojnë nga ekrani. Pra, të vendosësh dhëmb, po mos duken që i ke vendosër. Që ti thua e dalon që nga ekrani. Kur vendosën dhëmbët dhe thua, ua sa të bukur i ka dhëmbët dhe ti e në dujzim, më i ka të bëra, po jo, aty është. Po, kur ato duken që nga ekrani që janë të bëra, po për para si do duken, kur i ke live.